shkruar Rita Filipi. Jemi mësuar të dëgjojmë për rastet e përdhurimeve tragjike të vajzave grave kosovare gjatë kohës së luftës. Jam tronditse dhe e kemi kollaj të urrejmë armikun dhunues. Por rasti i voglushës 11 vjeçare nga djemtë të njëjtit fis është vërtet shokues. Kemi të bëjmë kështu me instinkte shtazarake që sa më emancipuar të jetë një shoqëri, aq më mirë i zbut, i kontrollon dhe i drejton ato. E kundërta ndodh në shoqëritë pa emancipuara. Është rast tipik dhune në shoqëritë tona të dhunshme, ku vajzat, më parë se sa të mësojnë si të sillen e si të mbrohen, u hiqet liria nga familja e tyre. Ato rebelohen duke u larguar vetëm nga shtëpia ose duke fshehur brenda vetes çdo provokim, derisa ndodh tragjedia. Apo në bankat e shkollave, askush nuk u flet për edukim seksual, i cili përfshin në radhë të parë mbrojtjen e fëmijëve dhe të adoleshentëve. Në rastin e vajzës 11 vjeçare, mendoj se nuk është përdhunuar vetëm voglushja, po janë dhunuar dhe djemtë të mitur. Këta mësohen dhe shtyhen nga të rriturit se si të ndihen burra, vetëm kur mësohen duke përdhunuar. Një rast tipik ku të rriturit e grupit duhet të marrin ndënim maksimal, jo vetëm për atë që i shkaktuan të miturës, por edhe për nxitjen e djemve të vegjël. Madje njëri ishte vëllai i madh i të miturit përdhunues. Dhe së fundi, mendoj se nuk ka nevojë për thirrje e sharje që thellojnë ngjarjet gjinore. Kundrazi, këto raste tregojnë që në shoqëritë tona, edukimi i djemve dhe i vajzave le për të dëshiruar. Aty i ka rënë një të keqja dhe ato duhen shkullur me veprime konkrete që fillojnë nga familjet e secilit prej nesh, por edhe të shkollës, shtetit e të tjerë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.